Agim Qirjaqi, Jeta dhre kontributi I aktorit dhre regjisorit shqiptar. Agim Qirjaqi ishte një aktor dhe regjisor shqiptar I njohur për kontributin e tij të rëndësishëm në fushën e teatrit dhe filmit. Ai u lind më 27 janar 1950 në Kolonjë, Shqipëri dhe vdiq më 28 mars 2010. Karrierën si aktor e nisi në Teatrin Kombëtar të Tiranës pas përfundimit të studimeve në Akademinë e Arteve në Tiranë në vitin 1973. Agim Qirjaqi fitoi shpejt njohje nëpërmjet roleve të tij në filma dhe teatr. Disa nga filmat e tij të njohur përfshin Rrugë të Bardha, regjisor Viktor Gjika, në të cilin ai interpretoi rolin e profesorit dhe Lulkuqet mbi mure, regjisor Dimitër Anagnosti, ku ai luajti rolin e drejtorit të shkollës. Në vitin 1977, me filmat Lulkuqet mbi mure, fitoi çmimin e parë në Festivalin e Filmit për interpretim. Pas kësaj, punoi si regjisor në televizionin shqiptar, TVS, duke realizuar shumë telefilma dhe filma artistik. Një nga filmat më të njohur që regjizoi është Dorina 1980. Gjatë karrierës së tij, Agim Qirjaqi vazhdoi të punoi në teatr dhe film dhe u bë një nga aktorët e preferuar nga regjisorët shqiptar. Ai filloi të japë mësim në Akademinë e Arteve, ndihmoi dhe trajnoi brezat e rinj të aktorëve. Kjo përvojë e tij në mësim dhe regji vazhdoi edhe pas kthimit në Teatrin Kombëtar të Tiranës në vitin 1981. Në vitet 80, ai interpretoi rregullisht në teatr dhe film, duke treguar aftësi të jashtëzakonshme si në role dramatike, ashtu edhe në role komike. Ai regjizoi dhe luajti në shumë vepra të njohura, duke përfshirë Ricardi II të Shakespeare-it 1992, Fando Elis të Arabalit dhe Armiku I Popullit të Ibsenit. Përveç karrierës së tij artistike, Agim Qirjaqi angazhohej edhe në veprimtari të tjera, si përkthyes I dramave dhe si antar I bordit të studios Alba Film dhe Akademisë së Arteve. Ai gjithashtu ishte bashkëthemelues dhe kryetari I parë I shoqatës mbarkombëtare të artistëve të teatrit në vitin 1992. Agim Qirjaqi la një trashëgimi të pasur në fushën e artit dhe kulturës shqiptare. Ai ndroi jetë në moshën 60 vjeçare pas një sëmundjeje të rëndë më 28 mars 2010. Vepra dhe kontributi I tij do të kujtohen gjithmonë në historinë e teatrit dhe filmit shqiptar. Filmografia kronik provinciale 2009, I dashur armik 2004, E themi parullat 2001, drejtori I shkollës Kolonel Bunker 1998, Dasma e Sakos 1998, Diktimat e Tivarit 1996, Nata e 12, Teatr Komedi Misioni për Te Dejtit 1988. Jani Koqo Stolat në Park 1988, Aleksi Rethi I Kujtesës 1987, Doktori Shqiptar Tela për Violin 1987. Mucho, kryetari I Komisionit Apasionata, 1983. Profesor Jani në Prag të Liris, 1981. Zoti Bardhi Agime Testinës së Madhe, 1981, Astriti, I dërguar I partisë Skëter 23, 1980. Profesori Radiostacioni, 1979, Shkrimtari Dimri I Fundit, 1976, Oficeri Gjerman Lulkuqet Mbi Mure, 1976, Drejtori I Shkollës Për Ballimi, 1976, Areto Rrugë të Bardha, 1974. Profesori Regjisor Dorina, 1979, TV.